Qe, lyp, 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 nashta knoshi. Ho, qëne. Ku po ma ti bos pas na foa? Petrosha, ue. Qysh më re kqyrin se kur me konë, kam baja, se diçka. A, e dita une. Diçka është u bo këtu. Reza pas ka ble lopë. Ah, oh, hoqe, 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 hoqe. Hoqe, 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 hoqe. Hoqe, hoqe, hoqe. Kështu një me hadhë. Ju vendosni, veç prej sot na do të mu da. Une, kur ku marrë të në fillim, ku menu që kena me nejt në Prishtinë, po mbasi s'o bo puna për me nejt, na shkani ju atje. O po, valla edhe mezi s'po pres, se më në të në bo që të. Ane për në Gjermani, o zët, mezi s'po pres, më shku atje. Veç a vjet dita. Nga më hoqa po të. Këto të dyja s'po mëne. Drejnë atje po thot, është e jamja. Ani, ja poft hojnë. Ti me thmi tu atje, na dy këtu. Se vallo edhe ke qyq jo met. Nuk po ko faj. Lojsh për loj jo met. Ore, zhgnua si bre. E, Sali! Qysh be burrë djeri na bërë? S'ti djeri a po vjedha, çka po bëna, qysha? Po këto tonat janë i nëmë, kurkush nuk po t'i nalë, leti çka dhët Valbona, se s'ta vetë Valbonën kurkush, vonë ardhe në shpiton. Pa në mona u përzim bashqe. Ani bre djali jem edhe aja u martu, edhe aja i ka kushtet e veta, more i don senet e veta. Kushtet e veta? Po. More kushtet e veta du m'ja bo baba jem, baba Rexha, ka dash me marrë nuse. Bac Sali, kështu kallëzoj ju grabin e për kojshi, thoj Valbona ka marrë lopë, shet tamël, shet djath, shet mazë, qit ma pak zonin. E unë a fitoj naj sen prej kësaj pune. Fiton edhe ti o bac Sali. O s'di ajo gru që shka me të mojë ty. Qe, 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 qe. Ti u bune me fol për gruta, po leme se veç ma të mirë se ti e marrë, ma punëtore 100% ato. Qa ki bre se jam tu gatu? Tu gatu? Ku është këmisha katër dishta me vesh? Qa të mëre e kive s'ke këshirë mirë? A më dollë për më bëti mua? Këtë sa në të ki qita dhe s'to kërkon. Ma në fund bashkë. Pasha zëtë, s'ko ma mirë, që edhe groshtë ka nisë mu pajtu me zveti. Veç ymër mi lypë vetë, nuk ka tjetër.